dhe për diskutuar më gjërësisht në lidhje me strategjin kundër pastrimit parave, ne tani kemi në një linjë të drejt për drejt në Skype, ekspertën e ekonomisë, pedagogen Teuta Nunaj. Zonja Nunaj, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Dhe sikur se ndoqëm edhe nga kronika pak më parë, u miratuat ditën e djeshme strategjia e re kundër korrupsionit dhe pastrimit parave si pjesë e reformave që Shqipëria duhet ndërmarrë në planin e rritjes për Ballkanin Perëndimor. Fillimisht, si e cilësoni këtë strategji dhe njëkohësisht cilët janë sektorët me më shumë korrupsion? Së pari në vijim të prezantimin tuaj, është rëndësishëm për të theksuar që kjo është një strategji brenda një strategjie të madhe që është strategjia kombëtare për integrimin e Shqipërisë. Dhe si kjo strategji ka dhe strategjit e tjera që janë pjesë dhe lidhse e kse strategjie, pra ndaj them që është kjo strategjia madhe ose kjo strategjia ombrellë që i përmbledh të gjitha këto strategji, kur synimi final në këtë rast është gjithmonë integrimi në Bashkimin Evropian. Dhe që të realizohet integrimi, Shqipëria ka shumë hapa, ka shumë punë për të realizuar, dhe një nga këto është pikërisht edhe lufta kundër korrupsionit dhe pastrimit parave, që është në të rast dhe vetë strategjia, pra kundër korrupsionit dhe pastrimit parave. E gjitha kjo në këtë rast e bën domosdoshmëri ekzistencën ose hartimin e planeve të punës, hartimin e strategjive, hartimin e politikave, të gjitha këto që janë politika publike që ndërton ose që duhet hartoj qeveria shqiptare për të luftuar. Ne kemi pak kohë që kemi dalë në këtë rast nga zona gri, por jemi ende në monitorim, pasi si që kemi dalë, ashtu dhe kemi hyrë disa vite më përpara. Dhe në këtë kuadër, pra gjithmonë në kuadër të integrimit, të gjitha këto janë pjesë e kësaj ngjarje të madhe që kërkohet të bëhet integrimi i vendit. Nëse do t'i përgjigjem pyetjes tuaj të dytë që lidhet me kush janë ato që janë në fushat më të prekshme dhe quajm ku kemi nivelet më të lartë të korrupsionit ose të pastrimit parave. Nëse do të ndarnim, do të diferenconim sektorin publik dhe sektorin privat, gjithmonë korrupsion një vrejtë më të lartë dhe dhije që është administrata publike, dhe përgjithsisht do të në ato sektor, ku qarkullimi paras është edhe më i madhe. Dhe atje ku transparenca është më e vogël, dhe një kohësisht atje ku konkurenca për të përfituar një prokurim publik, një koncesion ose një tjetër shërbim publik të cilën kërkon të realizoj privati, është në këtë rast më pak konkurente, që në kuptohet ka një lojt pa barabart, ose ka një mos respektim, do të quaj të regullat të ligjeve. Pra, në bia në parim, ose në bia të përgjishën në aspektin të rikëto janë atë që janë në sektorot më të prekur. Nërko, Zoja Nunaj, pa tjetër që për të bërë korupcion, është aji që jep, por është edhe aji që merë. Në këndërshtrimin tuaj, sa i rëndësishëm është vendosja e theksit, si tek individët, ashtu edhe tek bizneset, të cilët kam shtypin individët dhe bizneset janë përball zyrtarëve, përball administratës? Po, gjithmonë, në gjëngjarje ka dy palë. Pra, si që cekët juve është aji që jep, por është një kosil dhe aji që merë. Nëse do të bënim një analizë, do themi që nga anon më te përpeshorja, pra është administrata që e kërkon, o për sektori privat ose dhe qytetarët, pra këto t'i do i bëjmë një palë, të cilët e ofrojnë. Unë shikoj në këtë rast që për te kulturës ose natyres tonë që neve kemi kthyer edhe në një formë zakoni, dhe dhe shuajmë, që në momentin që japim një, ose që marim më sakt një shërbim publik, neve mund të lëmë diçka, ku normalisht nuk është e nevojshme për të realizuar. Pra edhe i pensionisti, ku merte pensionin, nëse ishën disa moneda, ilde. Ndërkohë që edhe a i punojnë si publik në këtë rast, si ofronte një shërbim qoftë edhe pagesën e ujit, pra nëse paguan ose të energjisë elektrike 2-3 muaj bashkë, ato vlerat rrumbullakosen. Pra, kjo është pjesa e parë që lidhet me pjesën e kulturës. Elementi dytë në këtë rast lidhet në analizë se nuk gjykoj që ka organizata ose ka qytetarë që duan të ulin fitimet e tyre dhe t'i japin para dikujt. Pra t'i japin me dëshirë në këtë rast. Sepse përgjithsisht, sidomos ku flasim për pjesën organizatave, janë ku flasim për organizatë, flasim bizneset në tërsi, pra gjitha të që ofrojnë shërbime dhe produkte,
Ato në këtë rast e zbresin çdo pagesë që kryejnë, që nuk është një faturë, sepse këto pagesa korrupsion nuk është se ato regjistrojnë bilanc, i zbresin nga ta, nga të ardhurat e tyre neto ose nga fitimi i tyre. Dhe në këtë këndvështrim gjykojnë në këtë rast që nuk është se është një dëshirë e tyre që mund të realizojnë, sidomos kur fitet vlera të mëdha. Ajo çka në këtë rast është kthyer në një lloj tradite të shëmtuar, do të quash pikërisht kërkesa e që kanë punojse administratës publike për shërbimin që ofrojnë duke u kërkuar para qytetarëve. Në shumë raste unë dhe vetëm kam rastisë në biseda kur kanë shumë punonjës si janë sektor publik, thotë po unë ta bëj këtë gjë, po unë e dua një kafe ose unë e dua një diçka. Kur normalisht nuk ka pse të ndodhi, sepse ti je një punonjës publik që ofron një shërbim publik për të cilën ti paguhesh, po nga taksat dhe nga aparat e këtyre qytetarëve dhe këtyre organizatave, do thot nuk ekziston. Por tashmë në këtë rast korrupsioni ka hyr aq thellë dhe duhet vite dhe një luftë shumë e vazhdueshme dhe jo sporadike, jo thjesht vetëm nëpërmjet strategjive dhe jo vetëm se na e kërkojnë institucionet europiane, por nuk për ta zvogluar, pasi ka hyr në shumë në kapilar, që nuk kuptohet edhe ai punojësi më i thjeshtë për të realizuar detyrën e tij gjithmonë kërkon. Sigurisht. Dhe kjo nuk të rast gjykoj që në aspektin e peshores, që më shumë anon nga administrata, pra nga punojësit publik, se sa nga qytetarët që ta stimulojnë nivelin e korrupsionit. Zoja Nunaj, në lidhje me objektivat, janë 16 objektiva që janë vendosur, 9 janë përcaktuar në kuadër të parandalimit korrupsionit, 3 përqasje ndërshkuese, pra edhe ndërshkimi parashikohet, ndërsa 4 në kuadër të ndërgjegjësimit të qytetarëve, por njëkohësisht edhe edukimit të rinjve. Sa i rëndësishëm është ky aspekt, pra edukimi i të rinjve në mënyrë të veçantë, por edhe i gjithë qytetarëve në tërësi? Unë të shikoj që është themeltar. Nëse do sjellim jetë nga përvoja jonë e përditshme, ka qytetarë, sidomos të rinj ose qytetarë që banon jashtë Shqipërisë, që nuk janë mësuar në këtë formë të paguari, pra dhe kur shkon në spital ti do të paguash atë punonjësin që do kryej pastrimin. Atëre kjo ndodh me një rezistencë. Por kur shumica e ofron shërbimin, atëre kur je në këtë pakizë do thotë që ti mund të çoj edhe në mosmarrjen e këtij shërbimi. Ndaj në këtë rast, nëse ne dhe do të funksionojmë si një etër, pra flasim të dyja palët, ata që i japin dhe ata që e marrin, pjesën e parasi, pjesën e nivelit të korrupsionit, sepse nuk ka një palë, automatikisht do thotë që në këtë rast neve do ta luftojmë korrupsionin si përmes ndërgjegjësimit të rinjve dhe qytetarëve shqiptarë që nuk duhet paguajnë për shërbimet të cilat ato i kanë para paguar, ose nëse paguajnë një taks, pra ku shkon merë një certifikat, i paguajnë një taks, por nuk e pse paguajnë më tepër. Dhe nga ana tjetër, në këtë rast, shohim që edhe punojësit e administratës publike, edhe pse sistemi kamerave, sistemi regjistrimeve është gjithmonë edhe më i lartë dhe më i sofistikuar, ato nuk e kanë ulur këtë kërkesë, do ta quaj, të tyren për të marrë një para që nuk u takon. Dhe kjo ndërgjegjësim ose edukimi i brezave dhe i qytetarëve nuk mund të jetë vetëm në një anë, por duhet të jetë me anën tjetër që të ketë realisht një luftë reale për ta luftuar korrupsionin dhe jo thjesht një luftë të përciptazi. Pra në qose neve flasim për të gjithë strukturën e administratës publike, nuk janë vetëm drejtuesit, por edhe i punojësi më i thjesht i cili për çdo shërbim që ofron, sidomos kur janë shërbime jetike dhe janë shërbime do t'i quajmë monopol, në këtë rast e ofrojmë vetëm një institucion, atëherë edhe niveli i korrupsionit në këtë rast është më i lartë. Kështu që gjykoj në këtë rast që kjo duhet të realizohet në mënyrë paralele, si edukimi, ashtu edhe lufta ndaj korrupsionit tek punojësit e administratës publike. Dhe në anën tjetër, zonja Nunaj, pagat, pavarësirë se janë rritur për gjatë viteve të fundit, vala e fundit e rritjes ishte pikërisht në fillim të këtij muaji, në fillim të korrikut. Pagat sa perzen në korrupsionin në vendin tonë? Pra nëse do të ishin më të larta, do të kishtem pak korrupsion? Unë mendoj në këtë rast që pagat ka një ndikim, por nuk kanë atë ndikim madhor që neve presin.
ose që neve i kemi faturuar pagave. Pra deri në dje ne kemi justifikuar nivelin e lartë korrupsioni për shkak të pagave të ulta. Po pagën e ullët do themi e ka punojësi publik, po pagën e ullët e ka dhe punojësi në sektorin privat, a i që e paguan korrupsionin. Pra ndaj them në këtë rasë e i është më shumë i detyruar, se sa i dëshëruar për të paguar një vlerë, sepse nuk, në vind të atjerë së jetimi, pra nuk kurse ka dëshirë dikush të zvoglej parat e ti janë si të ardhur, ose në bugjetin e ti, për të rritë bugjetin e të kujtë tjetër. Ndaj në këtë rast, gjykoj që se pjesa pak është një faktor, por nuk është në këndështimin e analizës time dhe themeltar. Pasi, edhe nëse kemi një rritje page, nuk është se shoqëruar me uljet nivellit korupcionit. Për kundra zi, korupcionit ka kaluar dhe gjithmonë edhe për shtohet. Orek si vjen duke ngronë. Si në aspektin horizontal, që do thot numri i individve që bëjnë korupcion në administratën publike dhe në aspektin vertikal të para si qarkullohet në nivellin e korupcionit. Dhe kjo nuk të rrasë e bën edhe më të vështirë. Rritja e pagave është, do themi, e pandjeshme në këto nivellet korupcioni, pasi ajo që ka kërkohet, nuk është se kërkohen vlera, do të themi, minimaliste, po për shërbimet dhe çantar kërkohen edhe vlera shumë më të larta që e të kalon edhe një pag mujore të një punojësi publik. Dhe nuk mundet që punojnë si u publik në këtë rast që ta zvoglosh korupcionin, po thosh të adhjet pishosh pagën që ajit mos korruptohet. Unë që kojnë në këtë rast që më shumë është ajo qasja që tash më është përfshirë në administratën publike që edhe e pjesat të qënë nërit i përkoshëm dhe të mund përfitoj sa mundem në një pozicionit sektuar që më fronë para në këtë rast, është pjesë më e dëmshme se sa paga. Zënunaj, korupcioni si ndikon tek investimet e huaja direkte në mënyrë të veçantë, por tek investimet në tërësi, sepse edhe në raportin më të fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit, problemin për vendin ton ishte pikërisht korrupsioni dhe Shqipëria renditej në vendin e 98 nga 180 vende në total. Nëse në rastin e parë në analizë kemi që rritje e pagave nuk qonë në ulljen e korupcionit, në këtë rast kemi analizën e kundërt, ose efektet e kundërt, ta që do thotë, nëse kemi një rritje korupcioni, kemi ullje të investimet huaja. Pasi e thamë dhe më parë, ku flitet për para, korupcioni do thotë janë para, të cilat janë informale, si nga ana e ati që i jep, që do thot e nuk e deklaro në bilan, sepse do i bje të deklaro shkelje ligji, dhe nga ana e ati që e merë, i cili në këtë rast nuk i deklaro si të ardhura, sepse do klasifikon sërish si shkelje ligji, pra do klasifikon zyrtarish, dhe dënimi do jetë për të dy. Në rastin konkret, ku kemi të bëjmë me investimet huaja, të gjitha këto përbëjmë një kosto, pra gjithdo nivel korupcioni, gjithdo pages për korupcion është një shtimi kostove. Dhe një kosisht nuk është vetëm një shtim kostosh në vlerë financiare, por është një shtim edhe i risjeve. Ndaj në shumë raste, kum analizohet faktori politik ose risku politik, analizohet edhe nivelli korupcionit. Një shtetë sa më i korruptuar është, më pak bëhet tërheqës për investitorët e huaj dhe investitorët vëndas, sepse ato të duhet paguaj në mënyrë të vazhdueshme, dhe nëse ata do të arrisin koston e produktit dhe shërbimin që atë realizojnë final, ka dy forma. Ose në këtë rast ata këtë kosto shtes që e marrin për mes korupcionit, do të faturojnë ose të konsumatori final, duke rritur çmimin, ose në këtë rast do të faturojnë të vetja tyre, duke ullu fitimin. Në të dyja rastet është e dëmshme, sepse ullja fitimin do thotë ti ke pak mundësi për të investuar për të arritur aktivitetin të biznesit, dhe një kosisht rritje e kosës të konsumatori, më parë rritje e çmimit të konsumatori, mund të çojë në këtë rast si mos tjetë më tërheqës kjo shërbim ose kjo produkt që ata ofrojnë. Kështë në këtë kondështrim, kompanit mund të zjetin edhe të mos investojnë fare, duke marrë konsiderat risku në lartë politik dhe risku në korupcionit, nivellin e korupcionit. Zoja Nunaj, edhe një pyetje të fundit për ta përmbyllur bisedën. Fakti që Shqipëria është më pranë integrimit në Bashkimin Evropian dhe monitorimi, patjetër në zbatimin e këtyre strategjive, është shumë mirë.
Mendoni se për të arsye do të ketë në përfundim kjo strategji një rezultat më të mirë? Unë qëkoj që Shqipëria nuk është aq afër integrimit europian, pasi nëse do t'i referohemi raport progreseve të vazhdueshme edhe ati të fundit të 2023, përmirësimet janë shumë pak të ndjeshme. Dhe unë qëkoj në këtë rast që pavarësisht çka deklarohet politikisht, realiteti është shumë ndryshe. Shqipërisë do t'i duhen ende shumë vite për të bërë pjesë e bashkimit europian. Flasim gjithmonë në realizimin e aty që quhen detyra nga në Shqipërisë, jo nëse do ketë vendime politike për të futur më shpejt ose më vonë. Dhe në këtë këmbëshërim, në këtë rast, them që Shqipëria, jo vetëm që do t'i duhet një punë shumë e madhe për të integruar në bashkimin evropian, por njëkohësisht asaj do t'i duhet një punë shumë e madhe për të rregulluar të gjitha ato dëme që janë shkaktuar, meqense kemi temën e korrupsionit, nga niveli i korrupsionit, pra për të ndryshuar kulturën brenda shoqërisë. Dhe njëkohësisht për të nxitur qoftë edhe investimet e huaja, për të nxitur qoftë edhe ecurinë ose zhvillimin e mëtejshëm të ekonomisë. Dhe gjërat në këtë rast nuk kër strategjitë kanë një rol të rëndësishëm, janë themeltare, por nuk janë ato çelësi magjik që zgjidhin gjitha problemet. Dhe nuk gjykoj në këtë rast që mjafton të ndërtojnë strategjitë dhe neve do jemi më pranë integrimit, mosë më pranë uljes të niveleve të korupcionit dhe njëkohësisht pastrimit parave. Sepse në njëra anë është hartimi bazës ligjore, një politike publike, po anë tjetër zbatimi. Që është më rëndësishmi. Dhe neve në Shqipëri kemi çaluar pikërisht tek zbatimi tyre dhe jo tek hartimi tyre. Dhe ndaj në këtë rast gjykoj që suksesi një strategjie është jo vetëm tek përcaktimi i saktë objektivave dhe misionit, por është pikërisht tek realizimi i saj. Dhe unë shpresoj në këtë rast që jo vetëm lufta politike ose puna politike që bëhet, por edhe mentaliteti i shoqërisë tonë të filloj të ndryshoj, për te i raste kur jemi të kushëzuar, po të bëhen edhe të rritet niveli dhe i denoncimeve dhe këtyre individve që për çdo gjë që ofrojnë, kërkon një pagesë, në mënyrë sepse pra nuk mundet të bëhet vetëm nga një anë, duhet të bëhen, në ku flasim nga një anë, do thotë vetëm jo vetëm lufta politike, pra politikisht, por edhe realisht në këtë rast, pra rritja nivelit të denoncimeve për këta qytetarë që kërkojnë në mënyrë të padrejtë, ose këta punonjës publik që kërkojnë në mënyrë padrejtë pagesë shtesë për shërbime që ofrojnë si shërbim publik, pra nuk kurse ofrojnë ata dhe ata vendosin në shmim, a është në shërbim publik i paraparguar. Dhe e dyta në këtë rast është themeltare që të kemi një bashkërendim të sektorit publik, të sektorit privat, në mënyrë që kjo luftë ndaj korrupsionit realisht realizohet me ritme dhe me hapa shumë të shpejt, shumë të me ritme shumë më të ndaja dhe me rezultate edhe më konkrete. Ndaj gjykoj në këtë rast janë pa mjaftueshme strategji nëse ato nuk zbatohen dhe nuk realizohen për të danë në realizimin objektive final në këtë rast që ulje nivelli korrupsionit i cili në Shqipëri vion tjetë ende një gangrene madhe e tranzicionit. Zonja Nunaj, faleminderit që ishit në këtë lidhje të drejtë për drejtë në studion e televizionit Skanë.